Giganti mediatik amerikan Fox News I ka bërë jehon vendimit të gjykatës federale në Washington, e cila dënoi me burgim ish-agjentin e lartë të FBI-s Charles McGonigal për dosjen shqiptare. Sipas rrjetit më të madh amerikan, McGonigal u dënua sepse fshehu lidhjet korruptive me qeverinë shqiptare. Një ish zyrtar I lartë I kundër zbulimit të FBI-s u dënua të premten me më shumë se 2 vjet burg për marrjen e qindra mijëra dollarëve në para të thata nga një biznesmen me lidhje me qeverinë shqiptare dhe për përpjekjet për të fshehur marrëdhëniet e tyre financiare korruptive. Charles McGonigal, 55 vjeç, mbikëqyri operacionet e sigurisë kombëtare për FBI-n në New York për gati 2 vjet përpara se të dilte në pension në vitin 2018. Ai dukej se përparonte interesat shqiptare në SBA. Pasi kërkoi dhe mori afërsisht 225.000 dollar në vitin 2017 nga një njeri që kishte punuar për një agjenci të inteligjencës shqiptare, than prokurorët. Gjykatësia amerikane e qarkut Colleen Color Cutley e dënoi McGonigal me 2 vjet e 4 muaj burg për çështjen e sjell në Washington. Ajo urdhëroi që ai të shërbejë këtë dënim mbi dënimin prej 50 muajsh burg për një çështje të veçantë në New York. Kështu që ai do të përballet me 6 vjet e 6 muaj burg kur të paraqitet në burg muajin që vjen. Gjykatësia tha se ai kishte humbur kompasin moral dhe se në fund të karrierës ai kishte